Ne, po ata menojnë që rritën sepse i ka përmen grëtore, provojnë mu kop me grëtore, në pështë që provojnë me rrit vetën ata, se s'rritën. E qësh e ndalë rritjet e tilan? Qësh e ndalën? Rritë kësi përmen, fore, nuk mirë është me ta. Oke, okay, mire, kuptum që gëjë, Gjaviti nuk e shrunë, Gjaviti komunës nuk e shrunë, Amrin. Po po pjasim për... Janin e kanë rrugë, dhëtë me vetë për shka. E thirim, e thirim e vetë në studio. Edhe thëtë jam grënor me bitë e mi, ata që e kanë bëdë në bjamin Avdyli edhe kanë rrugë, dhëtë me ditë për shka kanë rrugë, se drenori nuk ko në i farë bjamin, në i farë patriotin, në i farë se s'ka posë korë. Të më falë një se unë s'kom që me... Se ti ko për Gjavitit, ta shtrohët qytja. Sinqerisht, në Facebook shoplot, Gjavita me gëjë që më shojnë ose më kritikojnë, dhe me thonë, e amin e vetë është unë Gjavit gëjë. E njësë me gëjë. Nëse zgabaj ty, nuk të bëm përshtypje, jo veç Gjavita atë kritikojnë, atë shojnë, po nuk të bëm përshtypje, fërë që ka krejtë të tjere tonë. Jo, unë e kom një... Cilat kritika i merë për bozë? E kom një këshiltor që 4 vjetë, se një vjetë këmë vujtë shumë, një këshiltor që më ka këshilu, ka thonë, asë ki me letëzu komente, asë ki me dhonë përgjigje komente, s'ki më marrë me ta, edhe ki me menu vetë që ki me punu mirë, edhe që ki me thonë qytetarit. Shtu që jam që 4 vjetë lej shlerë, dhe më honë... A do të që pasit ka arë këshiltarit ka ndru jeta? Ja, këm posë dhe përpora këshiltarin, për dhe me thonë nuk i këm gushëm. E më ka bindë që s'do të më marrë me komente, se që më në qdo komente edhe kërë i keqë edhe kërë i mirë, se marrë përbozë, e që ki është një dy herë dhe e ka përcej jalshej ujtë me honë dhe përcili, se ka mas të loshe. Po e që ka bo një këshiltari që të bindi, që duhet me ngu, që ka do që të tëtë? Po më bindi në fërshot, ke shumë nga kam gullë, sta nëse do me të mështetë me të përgro, nëse kisha asop me upe dhe dhe të roha me ngu, së mi loke. A përbjën kjo që të ka kërsnu pak? Nuk më ka kërsnu, po një farë kërsnimi mund të këtë gjenë, po jo, dhe me dhonë, po këshile mirë. Me rëndësi ka funksionu, edhe se të ka... Shumë, se unë kërë mëshoj këtë diku është para 5 vjetë, minë që smirë që amë shku mja këty të qysh, avdin, mos më hisë së më le për shtypje, dhe më honë edhe më ka këty këmë në shumë. Po të mirë që s'pas ka kom në i sëllë në zamër, një vetë më morë me të cilin. Jo, më morë vëllaj që në minë gjesë nuk për që amë shku qysh me zidha të adin, se ti kur të shonë dikosh me arsyje, kur së të më idhënu. Dilë shame qenë të më fotografi, shru i ki qili u qeni, i kalëzoj qa që i bidoj shë qenin, ta bojmë atje njo, na bashkë me qenin të më edhe i ki qenin të më, kështu që... Shamë në pojë... Dhe mazën e zgjilë qili... Po kryetar, a nuk u konë problem më marë, ta zonë, me një foto kanë komentu nimi veta, qysh me nimi veta më marë? Me veton një marë. E qysh ka një shpute komunës? Në shtos një du, që ati du të me dhonë dhe, në unë një më dollë fotografini, por si dhe në kojë më dollë me qenë, e kanë komentu gjithë qysh, edhe ja unë këtë. Unë po që ditë nga qatë një vetë qysh pas ka një shpunë të komunës të umartë i me qenë. Në shpunë të komunës nuk ka një shkeqë, po të me thonë unë një morë shumë, po 4 vjetë 5 po bojë nuk jam morë, jam shumë, rela shumë në regull, jam heqë shumë që adojnë, shumë që adojnë, unë nëse kam heqë probleme. A me shbi veç pa di.